aleyküm. Tamam, Tüşiye Emira. Çıkabın. Çavvan kıtı. Valla oçe. Tüşiye. Mir, mir valla oçe. Çey tët her që të dëla me iknuat dhe salavat për këta dekun. Da. Të pashtu shkruet, që ka për të vyen këtë shenime, që ka e dalko. Una? Po t'i kua si vërë të familjes tonë e se kije. Po ti... Qa më zhru këtu? Qa pa shkru në që tu? Të vdekërit sërish në liste. Të naj, a e në zjedhe që tash? Po. A e në zjedhe tje po? Jështë zakënç me vëllë, qitash, edhe i regjistru i emnet. Që 10 vjetë që jënë dhe këta, unë i regjistru epet, i regjistruj, tak, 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 edhe... Vëtëm për ta. Po valoj me para, po mërë djallë, po qështë jo. A ti sonë, që ta shënë 50 erë, 20 të kunë, ta shë 50 e kanë bo, të dhe kunë, me regjistru. Unë i kom shru 2. Në të vëkërin kom një 7-8, atje, po një 4-8, po? Herë 50 euro, së bojnë atu? Subhanallah, subhanallah. Që hëpë tonë, hëpë tonë. Po për të më fitohë. Që më zimë të? Tëre, të vdekërit sërish në lista. Po të vetë për dhenë. Hajt, hajt Allah hide, hisu pej vorë. Hajt, hajt, hajt. Po që të fitanë, bre? Që të fitanë me gjenë dekt, po fitani. Këf me jetë këj venë mu fitue me gjenë dekt, na pas ka marë pusi. E që shtosh, bro? Nda shtalë në është. Që? Tem um casal novo.